Grace, përshëndetje nga Bordeaux. Përshëndetje Bordeaux dhe mirë se erdhët. Si ka nisur dita sot? Si gjithmonë, rutina e përhershme. Nis shumë herët në mëngjes, bëmi gati për shkollë, për kopësht, fëmijët dhe pastaj hiqem vetë dhe vrapoj për të kapur orën, 7:20 maksimumin. Një njeri që zgjohesh herët? Po. Gjëja e parë që bën sa zgjohesh? Patjetër pas përkujdesit që bëjmë të gjithë ne atë rutinën tonë, unë preferoj dhe gjithmonë kur kam hapësirë të bëj ushtrimet, edhe kur s'kam kohë përpiqen pak të 20 minuta të bëj ushtrime ose të bëj brafë nëse kam mundësi dhe pastaj të startoj ditën, që starton me përgatitjen e fëmijëve dhe mëngjesit dhe gjitha me radhë pastaj. Mëngjesi yt çfarë përmban? Preferoj të harë një vezë me vezë poshe, me avokado, vetëm një fetë bukë dhe të startoj ditën time. Veshin e parë që të del para sysh apo mendon lukun një ditë më parë? Në fakt varet nga aktiviteti i ditës që unë do të kem. Pra, nëse unë kam një aktivitet gjatë kësaj dite, pa tjetër që duhet përgjet veshjen dhe ta përshtas me orarin, me vëndin, me lojnë aktivitetit që është. Në përgjithsi, mendoj një ditë për para, një natë për para, jo një ditë për para, por edhe kur nuk e kam bërë këtë gjë, që ndodhë shumë herë, kombinojme aty në moment, gjithmonë duke patur parasysh aktivitetet dhe takimit e ditës që unë do të kem. Bën make-up çdo ditë apo të pëlqen që në përditshmëri të jesh aqua sapone? Jo, nuk bëj çdo ditë, sot ekskluzive për ju dhe kur kam evente jam aqua sapone, por nuk më mungon shumë rrallë, më mungoj rimeli. Pra vetëm rimel, syzet e mia dhe dalë. Parfumi që mban gjithmonë në çantë? Mbaj parfumet i kam qef dhe i ndëroj shpesh dhe nuk lyem me të njëjtin parfum çdo ditë, edhe ajo vazhdon sipas aktivitetit të ditës, humorit tim dhe veshjes, dhe i përshtat patjetër veshjes timës, por do veçoja Dionisën nga Tiziana Terenzi, që është i preferuari im. Ngjyra e preferuar e buskuqit? E buskuqit një e kuqe. Për evente dhe në përditshmëri njut. Ngjyra e preferuar në veshje? Edhe pse mua më pëlqejnë ngjyrat, jeshilia, që më identifikon edhe si shenjë e horoskopit, edhe me syt, e kuqja, por edhe zeza nuk mbetet pas, përpos që duket që unë kam preferuar, se duket edhe në gjithë stilin e agjencisë dhe mbizotëron në dollap, por zeza ne dim të gjithë që na ndihmon të dalim edhe nga situata. Cila është marka që të pëlqen më shumë? Nuk është se unë jam e fiksuar pas markave, unë jam e fiksuar pas stilit dhe luma i që ka mundur të gjej stilin e vetë, sepse stili na identifikon, na përfaqëson, kështu që unë mendoj që çdo njeri duhet i përshtatet stilit vetë dhe pasaj çka e shkon, çka ndihet, ku ndihet më mirë dhe patjetër duke i përshtat gjithmonë aktivitetit dhe vendit ku do të shkoj. Po marka nga e cila ke më shumë produkte? Mundohem që të zgjedh marka cilësore, por për mua nuk është i rëndësishëm emri sesa cilësia. Në çfarë ore vjen në punë? Në përgjithësi në punë jam në orën 8:30, pra pas mbaroj gjithë detyrimet familjare, pra kam dërguar fëmijët në shkollë dhe në kopësht, pi dhe një kafe dhe patjetër pastaj jam në zyrë, kur s'kam kohë pi dhe kafen këtu, që më ndodh shumë herë. Cili është këndi preferuar në ambientet e agjencisë tënde? Pa tjetër që është këtu, ku më shini, këtu jam 90% të kohës, por pa tjetër edhe në çdo pjesë tjetër qoftë tek atelier, qoftë tek saloni i bukurisë, por edhe tek pasarela. Kam nga një kënd
të vogël që unë do të jem diku fshehur aty, por këtu shpeshherë preferoj sepse edhe qetësohem, kam dhe takimet kryesore këtu, por edhe reflektoj. Sa vite bën tani agjencia Grace Models? Për pak mbushim 13 vjeç. Sa modele ke nxjerrë ndër vite? Shumë, mbi 500 kursant. Kush ka qenë suksesi më i madh që kanë pasur modelet e dalë nga agjencia jote? Pas trajnimit dhe menaxhimit të tyre, ato kanë krijuar një emër të vetin dhe të suksesshëm. Dhe ky mendoj që është suksesi më i madh, kanë krijuar një emër korrekt, serioz, profesional dhe ky mendoj që është suksesi më i madh për to. Çfarë natyreje? Kërkuese, tolerante, tërhiqesh ndonjëherë nga vendimi që ke dhënë? Kërkuese dhe tolerante bashkë, mendoj se duhen kombinuar. Kështu që them që i kombinoj. Siç i thon edhe asaj fjalës popullore, tërhiqe mos e kput. Ti vetë ke nisur si modele. Në cilin moment vendose të tërhiqeshe? Është një profesion që gjatë gjithë kohës kërkon fytyra të reja dhe me kalimin e moshës patjetër që ndërpritet. Dhe kështu vendosa ta mbyll karrierën time si modele, por ta vazhdoj në një formë tjetër duke qenë një mësuese për të rinj që adhuron fushën e modelingut. Grace, është fat që të kesh një vjerë kuzhinjere dhe të famshme, si që ke ti, zonjën Tefta. A të ka përfshirë në kuzhinë ty, apo të kalon të jesh një zonjë moderne që nuk ka punë me kuzhinën? Pa tjetër që dëshirja zonjës Tefta është që unë të përfshijem, por pa tjetër më kalon të lirë, por me thëmë të drejtën, unë nuk jam nga ato që e preferoj shumë kuzhinën, më pëlqen të ashijoj. Cila është pjata e preferuar që pëlqen nga duart e vjerrës? Të gjitha pjatat që bën zonja Tefta janë shumë të mira dhe unë jam shumë e bindur që po t'i provoni, nuk do t'i veçoni se të gjitha janë shumë të mira. Kthehemi te puna jote. Cila është këshilla e parë që ju jep modeleve? Unë i këshilloj është që për post trajnimit dhe për kushtimit në modeling, me të njëjtin për kushtim dhe seriozitet të vazhdojnë edhe studimet, a për post pjesës pasareles, kemi pjesën e teknikit pozim, qëndrimit skenik, regullat e bonton dhe galateo, po ashtu prek edhe artin e të folurit, dhe vajzat dhe djemët në bazë të kritereve që ato plotësojnë pas të kategorizohen si model apo fotomodel, dhe ne mundohemi që promovimin e tyre t'ja bëjmë aty ku ato japin maksimumin e tyre. Nga cilat zona vinë aplikantet? Cili është qyteti më i largët që ke pasur në një modele? Nga gjithë Shqipëria dhe për këtë jam shumë e lumtur. Ato vinë nga, mund them, kam patur nga gjithë Shqipëria, nga qyteti i Shkodrës, i Elbasanit, i Sarandës, i Vlorës, i Fierit, nga jugu në veri, me pak fjalë. Sipas studimeve antropologjike, genet dhe zonat gjeografike janë indicio për fizikun dhe portretin. Nga eksperienca jote, ke pikasur se nga cila zonë e Shqipërisë janë modelet më të mira? Zona e veriut patjetër që gjithmonë është kategorizuar si zonë ku vajzat dhe djemët kanë shtatin më të lartë dhe patjetër që gjatësia është një potencial në fushën e modelingut. Por Shqipëria është një vend shumë i bukur dhe ka vajzat dhe djemët shumë bukur dhe këtë besoj se e kemi vërtetuar me mise, por e kemi vërtetuar edhe në përbotë.
po punojmë që Grace Models të kthehet në një shkollë profesionale dhe pse jo në një institut të vërtet mode, ku të përfshihen një gamë edhe më e gjerë fushash që kanë bënë me pjesën e modës, si fusha e dizajnit, fusha e parukërisë, grimit, estetikës, fotografisë, dhe po punojmë fort që Grace Models të jetë një institut i mërfil mode. Të gjitha vajzat imitojnë mamat e tyre në profesionet e tyre. Vajza jote nuk besoj se bën përjashtim. Kohët e fundit ka fillu të kërkoj si mami. E Mel në fillim nuk ka dashur bëhet modele. Dhe po tani më duket se ka shprehur dëshirën për të bërë edhe modele. Apo jo? Dëshiron të bësh edhe modele? Po tjetër edhe? Piktore. Edhe piktore. Pra, brënda fushës sa e kim... modele. Edhe mësuse modele, shumë si mami. Vjen ajo në punë të këti? Po, se kam pasë të kinë dherë. Pra, të pëlqen që të vish. Ku ka modeling. Kur ka modeling. Edhe ku ka event. Vjen nga të mame që të pëlqen të kombinosh veshjet me vajzen? He, me di kombinoj. Po. I kombinojmë, por ne na pëlqen që ti mos timi meqi, por jo 100% një lloj. Jo, ma, tu është lim në roba meqi. Okej, mami do të realizoj, Emili do t'i blej, kurse pa tjetër, preferenca ime është unë ti shep dhe t'i stiloj. Emili, okay, ja, po ja them edhe bërdos, Emili do që unë t'i bëj një motor, por unë mendoj që ka dhe pa kohë, edhe pse kemi vllajin më të vogël, Emili do që t'kete edhe një motor, do të sojnë numrin ideal 3, po beso se ka kohë, do presim edhe pak mamë. A dhe ti që do e 3 vmina, bo një motor pra! Pra, mua më pëlqen të jemi meqi, por jo identik, sikur se jemi veshur edhe sot, në, pra gjithçka duke ju përshtatur moshës, edhe pa tjetër formave të trupit, por duke qenë meqi në kolora. Beso edhe ne e plotësojmë termin meqi, Anet? Ti jesh nën e dy fëmijëve, bashkëshorte si përmarrëse, tashmë është një realitet i zakonshëm, në kohën që ne po jetojmë, por edhe një sfidë, si ndan këto detyra? Duhen balancuar, tani prioritet është familja, por edhe puna që unë kam krijuar, pa tjetër përpishem që gjithmonë t'i vë në balancë dhe duke patur ndim nga prindrit, nga të dy prindrit, është fatë, sepse të ndimon edhe të vazhdosh me punën tënde dhe pa tjetër t'i esh edhe pranë familjes. Kështu që jam shumë e lumtur që kam ndim dhe nga mamatë.